Kemi ardhur sot në një kompani e cila merret me prodhimin e produkteve plastike. Dhe për të gjitha proceset që do të ndjekim, un kam pranë vetes zotin Enes Cami, i cili është edhe administratori i kësaj kompanie. Enes, faleminderit që je sot me ne. Mirë se erdhët. Atëherë, unë e shpjegova pak për teleshikuesit që sot do të flasim për produktet plastike. Ajo për cilën do të flasim sot janë kovat plastike, të cilat të gjithë ne kemi në familjet tona. Do doja ta nisja fillimisht, cili është lënda e parë që merret për të arritur në përpunimin e një kove plastike? Atëherë, për të realizuar këtë produkt plastik, nevojitet një lënda parë. Lënda parë që përdoret për të realizuar kovën plastike, si dhe shumë produkte tjera që përdorim ne në shtëpinë tonë, quhet polipropilen. Pasi plastika, edhe vetë plastika, ndahet në shumë lloje. Dhe mund t'ju them edhe një kuriozitet, që çdo produkt plastik, si në shtëpi apo kudo tjetër, ka nga një shenjë tre këndshe, brenda cilës shenjës është edhe një numër i caktuar. Dhe për produkte që përdoren për shtëpi, ky numër është numri 5, që do të thotë që është numri i lëndës polipropilen. Për prodhimin e këtyre kovave, ne e kemi parë të arsyeshme që përdorim lëndë plastike të ricikluar. Po. Përdorim lëndë plastike të ricikluar sepse ky produkt nuk ka nuk është produkt dekorativ, pra që duhet jetë shumë i bukur, është një produkt funksional. Dhe duke qenë se është një produkt funksional, e kemi parë të arsyeshme që të përdoret me lëndë ricikluar, për arsye që t'i bëjmë edhe një shërbim, pse jo, ambientit. Dhe këtë lëndë e bëni të gatshme, nuk është se e bëni tu. Dhe këtë lëndë ne e bëjmë tek ricikluesit shqiptar, të cilët mbledhin mbetjet in line, e përpunojnë dhe sjellin gjendjen që ne të mund ta përdorim për procesin tonë për të stampuar kovën. Dhe kjo lëndë është kjo këtu? Është kjo këtu. Ne e blejmë në këtë formë lëndën e ricikluar dhe më pas kjo kalon në përpunim. Por që para se sa të kalojë në përpunim, kjo miksohet me disa aditivë ose shtues, siç mund ta themi në shqip, që janë boja, ngjyra, që ne kjo do të thonë të marrin ngjyra sipas kërkesave të tregut. Aditiv tjetër është për sa i përket shkëlqimit, që produkti të dalë edhe estetikisht i pranueshëm pra për syrin e atij që jep ke klientit. Gjithashtu edhe aditiv shtues për fortësinë, që produkti të jetë i fort mjaftueshëm që ti rezistoj dhe përdorimit. Pas marrjes të këtij materiali, hapi i dytë që ndiqet, cili është? Hapi i dytë, pra pasi e miksojmë materialin, e hedhim në, pra pasi e bëjmë gati për prodhim, e hedhim tek makineria. Dhe se cila pjesë e kovës ka makineritë veta? Po, kova për shembull që ne kishim që ne treguam, përbëhet nga tre pjesë, që është pjesa e dorezës, është pjesa shtryses, është edhe pjesa e kovës. Pra, këto tre pjesë prodhohen në tre makineri. Të ndryshme. Preferohet që të prodhohen në të njëjtën kohë që edhe të asemblohen ose që të asemblohen po. Këto forma, i merrni jashtë apo janë këtu në Shqipëri? Këto forma i marrim jashtë, sepse në Shqipëri nuk ka njerëz të kualifikuar mjaftueshëm për t'i bërë. Gjë që është edhe për të ardhur keq, sepse ata kompani që prodhojnë këto forma janë shumë kompani shumë të fuqishme dhe besoj që Shqipërisë dhe shqiptarëve nuk i mungon asgjë që kishim edhe ne një kompani të tillë. Por me sa duket trendi viteve të fundit ku të gjithë duan që të bëjnë shkolla si ekonomist apo jurist. Po thuaj që shkollat profesionale nuk po dalin në plan të dytë. Po jo në plan të dytë, po gati domethënë janë të nuk janë besoj që janë të pafrekuentueshme, sepse ne gjejmë shumë vështirësi për të gjetur njerëz, për të bërë një detaj, për të modifikuar, që do të thotë që nuk gjejmë tornitor ose frezator, nuk ka. Gjithashtu edhe mungesa stafit është një problem i cili po përballemi vitet e fundit. E nëse pasi na shpjeguat të gjithë vështirësi që ju hasni në punën tuaj, në kompaninë tuaj, nga mungesa e punonjësve, do doja të na tregonit pak cili është hapi i dytë
për të ndërtuar një kovë plastike. Po, atëherë ky lënda par pasi miksohet dhe bëhet gati për të kaluar në procesin përfundimtar, që është procesi i stampimit. Kjo është lënda e cila ka të gjitha aditivet e duhur dhe është e gatshme për të futur në prodhim. Kjo lëndë merret që këtu ku është nga punonjësit, tu fillon pjesa e prodhimit, e stampimit. Po ju tregoj fillimisht pjesën e dorezës, pasi në procesin e punës tonë, kjo është për të bërë një kovë vlarje plastike, kjo është pjesa e parë që ne prodhojmë, doreza ose mbajtësja. Pra lënda që bëm gati, futet në makineri, e cila edhe këtu kalon në një proces tharje, pastaj nga procesi i tharjes, që është ky kazani madh këtu, kalon tek pjesa e shkrirjes, pjesa e furrës, e cila është pjesa këtu, e cila arrin në temperaturë deri në 260-270 gradë, dhe pasi plastika bëhet në formën e lëngut, merr trajtën e lëngshme, është e gatshme pastaj për tu injektuar ose për tu stampuar tek forma, ke formë. Pra, masi mbaron procesi i bërjes plastikës në formën e lëngut, makineria, nëpërmjet parametrave që ne i vendosim këtu sipas produkteve që lidhen me peshën edhe me skurrjet, futet brenda në stampë dhe del ky produkt, del në rastin konkret që po flasim është doreza plastike e kovës. Produkti pasi futet në stampë ka nevojë edhe për një kohë mpiksje ose një kohë ftoje, që të marri formë të qëndrueshme, Dhe koha e nevojshme është? Koha e nevojshme e mpiksjes është diku ke 15 deri në 20 sekonda. Dërsa koha një cikël i tërë, domethënë për të prodhuar një dorezë plastike, është rreth 1 minutë. Do makineria që ta marri lëndën nga koshi dhe të prodhojë. Brenda 1 minuti bëhet. Brenda 1 minuti është cikli për të bërë dorezën e kovës. Kjo ishte pjesa e parë. Pas prodhimit bishtit, do shohim prodhimin e vet kopës. Po, që që bëhet tek kjo makineria tjetër. Këto bëhen të gjitha në të njëjtën kohë, siç e tham edhe në fillim. E njëjta gjë me pjesën e lëndës dhe materialit, pasi bëhet gati tek pjesa ku e treguam, i dhe ke kazani, e njëta procedurë dhe këtu, kalon në tharje, pas të e kalon të pjesa e që bëhet me trajtën e lëngut, edhe në fund fare, që stampohet këtu. Pas stampimit, sigurisht edhe ke kova, si të pjesa e dorezës, është nevojitur edhe koha e mpiksjes ose koha e ftojes, që produktit marri formën përfundimtare. Pasi kova del nga makineria, prien këto pjesët që mund dalin pjesët e tepërta, montohen dhe këto aksesorët e vegjën që shërbejnë që të rëshkasi. Prandaj ishte nevojshme që të bëhet e para të bëhet doreza, pasi duhet të jenë të gatshëm në momentin që prodhohet kova. Pjesa e tretë është? Pjesa e tretë është pjesa e shtryses. Që do të na tregosh datën nga afër? Do ta provoj patjetër datën nga afër, sepse edhe ajo ka një specifik pak më ndryshe se këto dy të parë. Ndërkohë, e nes këtu jemi në procesin e stampimit të shtryses të kovës. Po, pjesa shtryses është pjesa e fundit, përpara se sa produkti të jetë i plot, dhe shtrysja kovës në ndryshim nga dy produktet e tjera, si që ishte doreza dhe kova, ka një aditiv shtes. Ka një aditiv shtes i cili i shërben fortësis, pra që shtrysja mos të jetë e thyshme dhe tjetë sa më rezistente. Sigurohemi që produkti tjetë sa më i mirë, sa më cilësor, që tjetë brënda çdo standardi. Sa kova prodhoni në ditë? Atëherë ne punojmë me tre turne, non-stop. Edhe mesatarisht, sepse kjo gjë edhe mund varet disa komponente të tjera, po mesatarisht shkon rreth 2000 top
brënda një 24 orë që 2.000 copë në ditë. E nësë kemi ardhë në fund. Tu kemi të tre pjesët për të bërgati një kovë. Po, dhe të janë të tre pjesët e domosdoshme që këtë produkt të shkojë në treg. Tjetë funksional. Tjetë funksional. Ta që po demonstrojmë të pjesën e montimit ose asemblim. Gjure? Montimi është i thjesht, relativisht. Mund ta bëj kushdo në fakt. Mund ta bëj kushdo. Dhe ja ku është produkti final që shkon në për shtëpijat e shqiptarëve dhe jo vetëm. Enes, unë falenderoj për gjitha informacionet që na dhatë sot. Ishte një kënaqësi.